Pas vëmendje, veje ditës parë fatisht. Dhe më shumë se sa dobësia e njëri tjetrit këtu, ne jemi forca e njëri tjetrit dhe do përpiqemi që të shkojmë sa më lart. Du fort. Që ndongam? Ti duhet të jesh një mom i mirë për fëmijën. Atëherë, si u si një burr. Quando jesh mia. Bardhi, e kupton sa trap po del me Saron kur do flasësh? Nëse se një diskutim për pyetjen që i kishin bërë. Edhe jo më tha që është çik i person, unë thashë jo nuk është. Të mos piqë njerëzit të thonë po me të parën, se ti ishte ashtu të ngrinin dorën të thoshin unë ta kam bërë çikur i pyete. Çuat dhe ikë. Tani unë çova eca pse ecë, po anta gjeve. Eca dole jashtë në bërtitin, thirrë. O bardh, u kthye, më qeshi dhe iku. Erdha te ti, dhe dyshun për ku fali, edhe është pan për ku ti është ku fali. Edhe 300 devote tjera mas kësaj. Bardhi do edhe që të ma dëgjoj mendimin, po nuk do t'as batoj atë. Nëse më vjen në mënyrë urdhërore, një fjallon se bëj, jo pe ideje, pe askuj në bëj. U futa brenda nuk i kam folur gjithë ditën dhe prita që t'vite në kojnë ndjes për një gjë që ja kam bërë të qartë mos se bëj, se luj mënç. Qysh po shkon kështo, më duket si imponu zvejtë e këtë drejtë. Mund të mundu me pas pak hapsirë nëse, distancë. Ai, thosh? Nuk të kjetë distancë, të kjetë një ndarje definitive, sepse ne të dy nuk shkojmë me njëri tjetrin dhe të refuzon të përshtatësh me mua. A janë ndjenjat e saj të vërteta qasë shumë sa janë të mia për to? Më thej shumë principe të mia për që. Një edhe më tha si e mirë kuptus, o që jam mirë kuptus, ka ardhe ikë si saj në shpet. Qa këmë bo, në asë një moment s'ka më shku me po si pëdo, e jam mirë kuptus për shumë të atë saj, po kërkon, përgjigje, halo prej ikë si ta, a e ka fitu meqin e boksit apo jo? Edhe nuk e ke njën sa jam lutur këtë dit, që më ke pa me kryshin në përdor. E di, dhe doja të thoja hiqe. E atë ma ka dhëm për pakzimin që bëra në korri. Gjatë po si e me bardhin, vazhdosh të kesh një varëse në qafë. Qa lidhje ka? Që është e vërdeta dhe që ta arë bëjtë varëse. Dhe du të adinë se ka fitua po jo qa. Mocierës, po kush mocierës? Se shohë një bote. Ua, të vesh. E kuptova unë. Traptore me rikice ti e frishe. Me ripaketoja të valigje. Samra falke ti se nishe. Alo, që ka që një mirë? Po vjen droni me përgjigje nga eksi, World Champion, edhe personi parë që shkon me përqafuja mund. Përgjigje e pyetjes që më kisha bërë, po dridhe shumë mërgonë nuk disot të them, prape frenova vetën për të dhe a i të mos ketë minimumin e komunikimit vetëm një tit më vonë për qështje shumë të vogla. Po ti përderi sa po kërkën përgjigje prej exit, prapo të supportoj, edhe prapo më dhëvë jo mirë putus, ose ka mendje masi, ose nuk këmë dojnë, e bon për lojnë. Jam konfuze prej dje pas dite në lidhje me bardhin, po që u fik automati ishte droni. Figoj këtur. Distancë të, po më vdek shi në gjithë ike dhe mos më folë në më që atë distancë më kërkon ti mua. Më vdek lumja në qofë se mua më gjelë qefi me tyja, po më dhëmë si kur një gram, se po vërre që nuk jam të hu me njëri ku shë di. E sinqerisht atë më shumë më duhe zërë, po më prish punë, se sa po më ndresh punë. Qofë se ti në këtë situatë më shtonë mua presion për gjëra tila ka që idiote, a sa ata rrion të fikën prajme të vetëm mirë mbrëma dhe natën e mirë ashtu si që bënd hima Albin me shaka. Ti më rëmë të që... Jo, më shumë. Asë nuk duhet të di se ku shi edhe që bërë. Zero. Shumë e bukur kjo për kamerat kjo. Inshallah del në prajnë. Edhe njerëz që kanë ndaluar të muslimojnë që kur jam me bardhin, do shta për hatrat e ti. Dhe mua nuk më pëlqen kjo që. I kam dashur lutrat e mia edhe pap, edhe me bardhin. Jo mua kushte ande këtej ty, Zoti lartë në zjerë të hakat e mia. Në këtë shpi, para tyre kamerave, e dëshmofsha unë. Gëm. Gëm, gëm, gëm. Jo, ani s'ki nevoj me mëshyrë veç nga. Ashtu po dëna. Nuk i pëlqejnë argumentet e mija, më thotë mu më duhet dikosh që është ma burë, shala e gjenë, edhe mu më duhet që është koha me dhe në fondë. Nga këtu atë dojnë zjeru, pastaj do mërë një ashtë. Zdi pëse po të ndoj ka shumë, se pëse jam të kultuas vetë, prape du. Kando shesh mija.